الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Allah'ın adı yalı mülkuvar Malik yevmiddin Memrine Allah'ut Mushir wasit Mushir barsit Falënderimi i takon Allah'ut Zotit të botëve Mushir wasit Mushir barsit Sunduesit të ditës së gjykimit Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm të ti kërkojmë ndihmë. Udhëzonë në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre të cilët i begatove me të mira, jo në të atyre që kundër veti tërhoqën hidhërimin, e as në të atyre që e humën vetën. Muhamedi është i dërguari i Allahut. E ata që janë me të, janë të ashpër kundër jo besimtarëve, janë të mërshishëm ndër vetveti. Ti i sheh ka për ulen duke rënë me fytyrë në tokë. E kërkojnë prej Allahut që të kenë mëshirë dhe kënaqësinë e tij ndaj tyre. Në fytyrat e tyre shihen shenjat e gjurmës së sejdës. Përshkrimi i cilësive të tyre është në Tevrat dhe po ky përshkrim është edhe në Injil. Ata janë si një farë e mbjell, ku mbin filizi i vetë, e aji trashet, përfërsot dhe qëndron në trungën e vetë. Ajo e mahnit mbjellsin, për t'u ashtuar me ta mlefin jo besimtarve. Allahu atyre që besuan dhe bën veprat të mira, u premtoj falje të mëkateve dhe shpërblim të madhë. Po ju mendua se do të hynin në xhenet, pa u provuar edhe ju me shembullin e atyre që ishin para jush, të cilët i patën goditur skamjet e vuajqet dhe qëndron ditur, sa që i dërguar i thoshte, e me të edhe ata që ishin besuar, kur do t'jetë ndihma e Allahut? Ja, vërtet, ndihma e Allahut është afër. Pre besimtarve kishte bora që vërtetuan besën e dhënë Allahut, e disa prej tyre e realizuan premtimin duke dhënë jetën, dhe ka prej tyre që janë duke pritur, dhe ashtu nuk bën kurfar ndryshimi. Islami ka filluar në formë të çuditshme dhe do të kthehet në formë të çuditshme ashtu siç ka filluar. Dhe lum për ata që do të jenë atëherë të çuditshëm, të huaj. Dikush tha: O i dërguari i Allahut, po kush janë ata të huaj? Tha: Ata të cilët do të bëjnë mirë dhe do të rregullojnë kur njerëzit do të çrregullojnë.
çfarë ju ka sjellur këtu? Ishin fjalët e mbretit të Persis Rustem drejtuar Rebi ibn Amrit. Allahu na ka sjellur, tha Rebiu, që të nxjerrim atë që ai do, nga robëria e njerëzve në adhurimin e Allahut. Të nxjerrim njeriu nga kushtësia kësaj bote në xhelosinë e saj. Të nxjerrim njeriu nga padrejtësitë e feve në drejtësinë e plot të fesë Allahut. Ai dërgoi të dërguan e tij alayhi salam me fenë e tij. Kush pranon këtë fe, prej tij mbetemi të kënaqur, e lëm të lirë atë dhe vendin e tij, dhe ne prap kthehemi në vendin ton. Kemi ardhur për të ndryshuar botën, për të luftuar me vlerat më të larta që kemi përvetësuar nga Zoti ynë. Nuk duam që fati i botës edhe më tej të ngel në duart e atyre që adhurojnë djallin. Kemi ardhur për të depërtuar thellë në rrënjët e historisë dhe për të bërë pjesë e paqes botërore, pjesë e fatit të botës. Kemi ardhur për të sjellë lumturinë, pasi në botë është vendosur mëlefi, depresioni, skepticizmi dhe anomalitë e ndryshme, dhe veçati çmendurinë. Kërkojmë që njerëzit të pastrojnë veten e tyre nga njollat e mëkatit dhe nga njollat e dyftërsisë. Kërkojmë që njerëzit të pastrojnë veprat e tyre nga kundërshtimi që kanë me normat e Allahut. Kemi ardhur për të ndryshuar pra botën dhe të vendosim një botë tjetër, një botë ku do të mbretërojë paqja dhe lumturia, botë ku ne do të vendosim sundimin e Allahut dhe ku do të mposhtim sundimin e tiranëve dhe djajve. Kemi ardhur për të riformuar botën për herë të dytë, duke i dhënë formën hyjnore. Bota është në pritje të kësaj ndodhije. Ne nuk duhet të lejojmë që në këtë botë të dëgjohet vetëm zëri i lukthit dhe organeve tjera. Më duket se duhet të heshtim zërin i cili gjithmonë thërret për rritje të standard ekonomik dhe jetësor. Të rikthejmë zërin i cili di të thotë Allah. Bota është duke parë se në horizont e lartë të saj janë mbledhur turma të njerëzve rreth Islamit dhe me vete kanë shenjat që paralajmërojnë ndryshimin e botës. Më duket se çështja e botës moderne sot është shumë e çuditshme. Do të kisha dashur që udhëtimi i saj të mos vazhdoj më tej. Mosnjohja e Allahut nuk është duke kontribuar në rregullimin e saj, por ja që ne duam që forma hyjnore apo dëshmia që nuk ka zot tjetër përveç Allahut të jetë formë e çdo sendi dhe të bisondon të gjitha aspektet e jetës, të jetë liç i ekzistencës dhe të jetë sistem i jetës. Islami ishte ai që në fillim ndryshoi kahjen e botës. Ai edhe tani është i gatshëm dhe i aft për ndryshuar kahjen e saj. Është i aft për të njoftuar njerëzin me Allahun fuqiplot. Për t'i bërë me dije njeriu se pas jetës së kësaj bote ekziston një botë tjetër e cila është e përjetshme. Puna me të cilën ishte i obliguar Muhamedi alayhis salam dhe shokët e tij nuk ishte fare punë e lehtë, por ishte e vështirë. Ai do të duhej që të largon të shkëmbi të mëdhenj të gjërave të kota të cilat gjatë kohë kishin rënduar mendjen njerëzore dhe kishin devijuar rrugën e ti. Ai dhe shokët e ti do të duaj të shpëtonin njerëzit dhe botën nga gjërat e trashëguara shpirtërore dhe ideologjike të cilat kishin mposhur të vërtetën dhe kishin errësuar mendjen e njeriut. Bota moderne, siç duket, nuk ndjen disponim të këndshëm ndaj çështjes së Zotit. Ajo edhe më tej vazhdon të ngel larg Zotit të saj dhe larg rrugës së tij. A do të thotë kjo se kthimi i njerëzimit drejt rrugës së Allahut është punë e lehtë?
dëshmia se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut duhet të jetë norma e çdo sendi në këtë botë. Ajo duhet të jetë normë e ekzistencës dhe sistemit të jetës njerëzor. Nuk duhet lejuar që në këtë botë njerëzit të nështrohen atyre që nuk i duan dhe të sakrifikojnë vetjen dhe pasurinë e tyre për ata që i urrejnë. Ata që ndryshuan botën në fillim ishin Omeri, Khalidi, Ebu Ubejde, Amr ibn Asi, Sad ibn Ebi Waqasi, Selman Farisiu, Bilal Habeshiu, Zeid bin Harithe, Ali ibn Ebi Talibi. Ishin njerëz që flasin, ndërkaq koha hesht, janë njerëz që ndryshojnë botën dhe sa historia shënon. Udhëheqësi i tyre është Muhamedi alayhiselam, ai i cili erdhi për të trasuar hapat e njerëzimit drejt një bote më me vlera dhe më të vyeshme. Ebu Ayyub al-Ansari radiallahu an. Cili prej nesh muslimanve nuk e një Ebu Ayyub al-Ansariun? Ky është sahabi nga radhët e ansarve, i cili e ka dhënë besën pejgamberit alayhi salam dhe e ka pranuar islamin në takimin e ditë me pejgamberin, kur ishte me delegacionin e Medinës në Akabe të Minës. Ky sahabi ndeshëm quhet Khalid ibn Zaid ibn Kulejb, ndërsa prejardjen e ka prej fisit Beni Nexhar, është i njohur me oficin Ebu Ayyub. Allahu e ngriti atë në lindje dhe në perëndim, dhe famën e ti e lartësoi mbi të gjitha krijesat kur e zgjodhi shtëpinë e ti në të zbres pejgamberi me rastin e arritjes së ti në Medinë si muhaxhir. Vetëm kinder është mjaft për të. Rreth vendosjes së pejgamberit alayhi salam në shtëpinë e Ayyub al-Ansariut ekziston një tregim i bukur i cili është mirë të përsëritet gjithmonë. Në momentin e ardhjes së pejgamberit alayhis salam në Medinë, zemrat e banorëve të saj e pritën në mënyrë më madhështore me të cilën pritet një mysafir i ardhur nga një vend tjetër. E veshtronin me mall të madh, ashtu siç e pret i dashuri të dashurin e vet. Ja çelën zemrat e tyre dhe ja hapën dyert e shtëpive të tyre që të zbresnë në shtëpinë më të mirë. Mirpo i dërguari i Allahut disa ditë qëndroi në Kuba, në periferi të Medinës, gjatë të cilave e ndërtoi xhamin, e cila njëkohësisht është edhe xhamia e parë e ndërtuar për devocion. Pejgamberi alayhi salam e la Kuban, hipi në devën e tij, ndërsa paria e Yathribit qëndronin në të dy anët e rrugës, secili prej tyre dëshironte të ketë nderin që i dërguari Allahu të zbresë në shtëpinë e tij. Secili nga paria i dilte përpara devës dhe e joshte që të ndalej para shtëpisë së tij duke thënë: vendosu tek unë, o i dërguari i Allahut, në nëmbrojtjen time. Pejgamberi alayhis salam u akthente atyre:
lere, lere, sepse ajo është e urdhëruar. Kështu pra, në mesin e kësaj zhurme, deveja vazhdoi të ecë rrugët e Medinës, derisa arriti në shtëpinë e fisit Benu Nexhar. Deveja vazhdoi rrugën, e njerëzit ndërsa shkonin pas saj dhe dëshironin të dinin nga thellësia e zemrave të tyre se kush do të ketë fatin që Resulullah të zbres në shtëpinë e tij. Kështu eci derisa arriti në një shesh para shtëpisë Ejub el-Ansariut dhe aty u ul. Aty u vendos edhe pejgamberi alayhis salam dhe qëndroi deri në përfundimin e ndërtimit të xhamis, pranë së cilës ndërtoi një dhomë për të banuar vet. Në shtëpinë modeste të Ejubit, sahabët e ndershëm e vizitonin shpesh të dërguarin alayhis salam. Shtëpia e Ebu Ejub el-Ansariut ishte dykatshe dhe pejgamberi alayhis salam kishte kërkuar të qëndronte në katin e parë për të patur vizitorët me lehtë, por Ejub el-Ansariu i tha, nuk dëshiroj që unë të jem lartë dhe ti poshtë meje, ngritu lartë e ne zbresim poshtë. Pejgamberi alayhis salam tha, o Ebu Ejub, për ne dhe për ata që na vizitojnë, është më mirë që të jemi në pjesën e poshtme të shtëpisë. Dhe kështu u vendos. Një natë në katin e dytë ku banonte Ebu Ejubi me gruan e tij, u thie një enë e mbushur me ujë dhe uji u derdh. Burr e grua ngritën, morën një çarçaf dhe filluan ta thithin ujin që mos të pikonte te pejgamberi alayhis salam. Të nesërmen në mëngjes shkova te pejgamberi alayhis salam dhe i thash: "Pasha babain dhe nënën time, unë nuk jam i kënaqur që unë të jem në katin e sipërm e ti të jesh në katin e poshtëm nën mua." Ebu Ejubi pastaj vazhdoi e thotë se ja tregoi rastin. Më në fund pejgamberi alayhis salam ju përgjigj lutjes sime dhe ai hipi në katin e sipërm, ndërsa unë me gruan time zbrita në katin e poshtëm. Pejgamberi alayhis salam qëndroi në shtëpinë e Ebu Ejubit afër 7 muaj, derisa u ndërtua xhamia në sheshin e hapur ku kishte rënë deveja. Pejgamberi alayhis salam atëherë kaloi në dhomat të cilat ishin ndërtuar për rreth xhamisë për të dhe për gratë e tij. Pas kësaj u bë fqinj i Ebu Ejubit, duke kaluar një fqinësi shumë të mirë mes vete. Këtë sahabi, pejgamberi alayhi salatu wassalam e vëllazëroi me Musab ibn Umerin. Por pas vdekjes së Muhamedit alayhi salatu wassalam, vlen të përmendet pjesëmarrja e tij në çlirimin e Konstantinopolis, ku ishte me 50 të vitit Hijri dhe vdiq me këtë rast duke marrë plagë në këtë luftë. Para vdekjes ai kishte lënë porosi që xhenazja e tij të bartet në vendin më të afërm me armikun, edhe ashtu ndodhi. Ebu Ejub el-Ansariun e varrosën pranë mureve të Konstantinopolis. Allahu qoftë i kënaqur me të dhe me të gjithë sahabët. Xhamia e Allaxhës. Një ndër xhamit më të vjetra në Shkup është edhe Xhamia e Allaxhës. Ajo paraqet një monument me vlera historike dhe arkitektonike dhe ndodhet në Bitpazar. Është ndërtuar në gjysmën e parë të shekullit 15 nga ana e Isabeut, i njohur si prist turk i krahinave të Rumelis, pas babait të tij Yigitbek Pashait. Isabeu jetoi dhe punoi në kohën kur sundonte Sultan Murati i dytë, periudhë e zgjerimit dhe përforcimit të pushtetit Osmanli në krahinat tona. Isabeu në Shkup formoi imaret, xhamie e Allaxhës dhe medrese. Për mirëmbajtjen e saj, ka vënë nën vakëf tër pasurinë e vet. Xhamia e Allaxhës në vakëfnamën e Isabeut përmendet si imaret, siç thuhet edhe në mbishkrimet e ruajtura që gjenden mbi hyrje në xhami. Imaret është një kompleks objektesh
që nuk kanë qenë vetëm për falje, por edhe për mësim dhe aktivitete tjera shoqërore. Medresja pran xhamisë Allaxhës ka qenë ndër më të njohurat në Rumeli. Në medrese ka patur edhe bibliotekë, për të cilën dëshmojnë edhe librat e vakëfit. Nga vakëf nëmet e Isabeut, kuptohet se në kuadër të imaretit ka qenë edhe kuzhina, ku është përgatitur ushqim për të gjithë që kanë qenë në kompleksin e xhamisë edhe për nxënësit. Për rreth kompleksit atë kohë u ndërtuan shtëpi dhe saraje të mëdha, ashtu që edhe kjo lagje u quajt mahalla e shtëpive të mëdha, ose mahalla e bejlereve, me që aty jetonin njerëz me pozitë shoqërore. Mihyrjen kryesore në xhami është një mbishkrim që tregon kohën e ndërtimit të xhamisë. Mbishkrimi ka këtë kuptim. Imareti i shenjt u ndërtua gjatë sundimit të Sultan Muratit, birit të Mehmet Xhanit. Finansues i kësaj vepre të dëshirës së Zotit është Isak Beu, djali i pashajt Jigit Beut, në vitin 1438. Në vitin 1519, xhamia është zgjeruar nga nipi i Isak Beut, Hasan Beu. Në fillim, xhamia Allaxh është quajtur xhamie vjetër. Pas zgjerimit e merr emrin xhamia e madhe, por është njohur edhe si xhamia e Isakut. Xhamia Allaxh e ka këtë emër që në përkthim do të thotë xhamia e larme, shkaku i dekorit të pasur që e ka kjo xhami. Në anën veriore të xhamisë gjendet jahati me 5 çelje. Mbi pjesën qendrore të xhamisë gjendet kubeja e madhe, kurse mbi jahat kubet e vogla. Si zakonisht minarja gjendet në anën e djathtë të xhamisë. Harqet e jahatit mbështeten në 4 shtylla masive, kurse anët e jahatit janë me mure ku ka shkallë. Nga njëra anë e tyre hyhet në minare, kurse nga ana tjetër në kulm. Tavani i jahatit është dekoruar me stalaktite, kurse në anën e majtë të jahatit gjendet një mihrab. Deri para tërmetit, jahati i xhamisë së Allaxh ka qenë dekoruar si dantel me ornamentet e florës të paraqitura në gu. Për shtypje të mirë lë xhamia përmes përdorimit të materialit ndërtimor dhe mënyrës së ndërtimit, si dhe mënyrës së dekorimit. Edhe në brendin e xhamisë dhërehet dekorim i pasur, si në harqe, ashtu edhe në kube, e cila është në formë shkallore. Ngjyrat që janë përdorur nuk janë analizuar dhe nuk dihet përvërja e tyre. Minarja Allaxhës është ndërtuar me bloqe gurësh që në bazë përbëjnë një 6 këndësh që pastaj të vazhdojnë si shtyllë poligonale. Nën sherifën e minarës është një zbukurim stalaktit, kurse pllakat e sherifës janë me dekorim gjashkëndshe dhe rrethore. Në oborrin e xhamisë ka shatërvan i cili është ndërtuar në vitin 1971, kurse nga shatërvani i vjetër figuron vetëm pjesa qendrore e tij. Afër tyrbes së Allaxhës ka disa qifaris nga të cilët kuptohet për disa veprimtari shoqërore në shekullin e 16 dhe 19. Turbeja e xhamisë Allaxh. Turbe e xhamisë Allaxhës është e tipit të mbyllur dhe paraqet një monument të rëndësishëm arkitektonik. Është me 6 anë në të cilët ka dritare dhe derë të profiluara me kornizë. Dekorimi i pasur është edhe me fajans që përbëjnë një formë interesante geometrike. Si pas të dhënave të Evlia Çelebis, mund të konstatohet se në turbe është varri i Pasha Beut, njërit nga bit të Isa Beut. Seid Najdeni është një nga veprimtarët e shquar televizijës kombëtare shqiptare që zhvilloi veprimtarinë e tij në kuadrin e rilindjes në drejtim të mësimit të gjuhës së shkruar shqipe në zonën e Dibrës. Seid Najdeni u lind në Dibër në vitin 1864, ku morri edhe arsimin fillor e atë plotor. Arsimin e lartë e bëri në medresen Hajdar të Fatihut në Stamboll.
Këtë shkollë mbaroi në vitin 1888 dhe u kthye në Adve i frymëzuar për idealin kombëtar nga kontakte që kishte pasur me përfaqësues të shquar televizjes kombëtare shqiptare në Istanbul. Mbresa të veçanta i la takimi me Naim Frasherin. Mori me vete një sasi të konsiderueshme abetaresh, të cilat fillimisht i shërbyen për hapjen e shkollës në Dibër në vitin 1888. Kjo shkollë punoi vetëm një vit, sepse atë e mbyllën autoritetet pushtuese. Gjatë jetës së saj, sado që të shkurtër, kjo shkollë pati një jehon të madhe në popull dhe ndikoi në zgjimin e ndërgjegjes kombëtare. Në vitin 1893, Najdeni e hapi përsëri shkollën, në kryetës së cilës a i vendosi Hoxh Muglicën, që kishte mbaruar medresen e Albasanit. Për mbajtjen në këmb të kësaj shkolle, paraqiteshin pengesa dhe vështirësi të mëdha, por ato nuk e zbrapsën Najdenin. Një vit më pas, edhe kjo shkollë u mbyll, por tani nevoja e shkollës shqipe kishte pushtuar tërë dibranët. Në vitin 1900, hapi për të tretën herë shkollën shqipe në Dibër. Kjo shkollë pati një rëndësi të veçantë për zonën e Dibrës. Najdeni mori pjesë në shumë tubime për çështjen kombëtare dhe sovranitetin e vendit, siç që lidhja e Pejës, ku ai tha fjalën e tij. Veprat kryesore që Seid Najdeni botoi me alfabetin latin janë dy. E para është ferrë fenjesja e muslimanëve, botuar në Sofje në vitin 1900, dhe e dyta, abetare e gjuhës shqipe ndë të folë gegënisht, botuar po në Sofje më 1900, por pa emër të autorit, pra anonime. E para është një vepër fetare e mbështetur në parimet kuranore që janë të detyrueshme për të gjithë besimtarët musliman. Ky përfaqëson një manual fetar, por me mjaft të dhëna patriotike dhe filozofike. Problemin e diturisë dhe të prapambetjes, Najdeni e trajtoi gjerë. Ai pranon dy dituri, atë fetare dhe atë të mendjes, të cilat duke u mbështetur në Kur'an, nuk i kundërvihen njëra tjetrës. Dituria për të është një armë e fuqishme që mëkon ndërgjegjen kombëtare që e njeh njeriu me shumë të dhëna, i jep atij pavarësi dhe e bën të barabartë me të tjerët. Në këtë botim, ai përfshin edhe thirrje për të përvetësuar shkrim-leximin shqip, për të mbrojtur lirin dhe pavarësin kombëtare. Duke e shkruar këtë vepër me alfabetin e Stambolit, ai prononcohet krahas atyre që mbronin alfabetin latin. Parulla e tij që shqiptarët të shpëtojnë nga rreziku ka vetëm një rrugë, me u zgjue kombi, me mësue gjuhën e tij, me i dal Zot vetes. O Allahu ynë, Zoti ynë dhe Zoti i çdo sendi, unë jam dëshmitar se vetëm ti je Zot, se ti je i pashoq. O Allahu ynë, Zoti ynë dhe Zoti i çdo sendi, unë jam dëshmitar se Muhamedi është rob dhe i dërguari i yt. Allahu ynë, Zoti ynë dhe Zoti i çdo sendi, më bën mua të jemi sinqert ndaj teje dhe ndaj familjes sime në çdo moment të jetës në këtë botë dhe në ahiret. O ti që të takon madhështia dhe nderi, dëgjoj lutjen time dhe përgjigju. O Zoti im, kërkoj nga ti falje dhe shpëtim në këtë botë dhe në ahiret. Zoti im, kërkoj që të më falësh dhe të më mbrosh në fen time dhe në jetën time. Më mbroj familjen dhe pasurinë time. O Zoti im, më jep dritë në zemrën time, më jep dritë në gjuhën time, më jep dritë në të dëgjuarit tim, në shikimin tim, më jep dritë nga para dhe nga prapa. O Zoti im, më jep dritë. O Zoti im, kërkoj mbrojtje me fytyrën tënde të ndershme dhe me fjalet e tua të përsosura nga e keqja i çdo sendi, balli të cilit është në dorën tënde. O Zoti im, në mëshirën tënde shpresoj. Andaj, mos më le të mbështetem edhe vete. Së një levizje e syrit dhe më përmirso gjendjen time. Ska të adhuruar përveç teje. O Zoti im, më bëj që të më mjaftoj halalu yt dhe të mos i afrohem hamit. Dhe më bëj të pasur me mirësitë tua, që të mos kërkoj
prej qëtër kuj për veshteje. O Zotim, kërkoj prej teje gjërët që ma bëjnë obligim më shiren tënde, gjërët që më japin fuqi, të shpërblehem me fjallën tënde, shpëtim nga çdo e keqe, pasuri nga çdo e mirë, fitim të xhenetit dhe shpëtim nga xhehenemi. O Zotim, më frymëzo udhëzimin dhe më mbroj nga e keqe e vetvetës. Zotim, kërkoj mbroqen tënde nga sprova e xhehenemit, nga dënimi i zjarrit dhe nga e keqe e pasurisë dhe varfërisë. O Zotim, kërkoj mbroqen tënde nga dija e padobishme dhe zemra ju e devotshme, nga shpirti i pangopur dhe nga luqja të cilës ti nuk i përgjigjesh. Zotim, kërkoj mbroqen tënde nga ndërprerja e dhuntive tua, nga ndërrimi i mbroqjes tënde, nga zemrimi yt i papritur dhe nga çdo hidhrimi yti. O Zotim, kërkoj mbroqen tënde nga e keqja asaj që e kam vepruar dhe nga e keqja asaj që nuk e kam vepruar. Ma fal ata që e bëj seriosisht dhe ata që e bëj në shaka, ata që e bëj si lëshim dhe ata që e bëj me qëllim, sepse të gjitha këto veti janë te unë. O Zotim, më fal mua, më mëshiro, më jep shëndet dhe më furnizo. O Zotim, ti që je drejtues i zemrave, drejtoj zemrat tona në nënshtrimin tënd. Zotim, kërkoj mbrojtjen tënde nga grindja, dyfytyrësia dhe morali i shëmtuar. O Zot, pranoje pendimin tim, pastroje mbrendin time, përgjigju lutjes sime, përforcoje autoritetin tim, udhëzoje zemrën time, drejtoje gjuhën time dhe hiqe urrëqjen e gjoksit tim. O Zot, na i shto të mirët dhe mos në i mungo, na ngrit e mos në përull, na bënd të jemi të parët, e mos lejo të tjerët jenë para nesh, dhe na bënd të jemi të kënaqur, dhe ti të jesh i kënaqur në ne. Amin.